Në Tiranë po mbahet konferenca e 10 ndërkombëtare e tekstileve si dhe konferenca e 4 për inxhinierinë dhe sipërmarrjen për vitin 2023. Ky aktivitet fokusin kryesor ka në tema dhe çështje të rëndësishme të shkencës europiane dhe globale në fushën e teknologjisë, inxhinierisë, menaxhimit dhe prodhimit, sipërmarrjes, tekstileve, modës e të tjerë. Pjesëmarrës në këtë organizim janë jo vetëm anëtarë të departamenteve përkatëse të Universitetit Politeknik, por edhe pedagogë studiues të universiteteve europiane. Unë jam profesor i Universitetit Politeknik të Barit në Itali dhe do të jemi pranishëm në këtë konferencë të rëndësishme të Departamentit të Tekstileve të organizuar nga Universiteti Politeknik i Tiranës. Jam të jetë nderuar që marë pjesë në këtë konferencë të rëndësishme pasi bashkëpunimi mes meje dhe Universitetit Politeknik të Tiranës ka nisur që në vitin 1984. Pra, ka rreth 40 vite që ne punojmë së bashku me projekte europiane që kanë rezultuar gjithashtu shumë të suksesshme. Kemi punuar jo vetëm në fushën e inxhinierisë së tekstileve dhe të modës, por edhe në atë të inxhinierive. Ky aktivitet përkon edhe me 40 vjetorin e hapjes së Departamentit të Tekstilit dhe Modës në Universitetin Politeknik. Departamenti ka nisur punën që prej vitit 1968, ku ofronte një program studimi 3 vjeçar part-time, duke vijuar deri në ditët e sotme, që ofron një program të plot musimor njëjt me programet e tjera të inxhinierive.